Për momentin më ka shku qika me fakultet edhe s'ka mujt me gjetë edhe i ka kry krejt senet këtu edhe nuk ka mujt me hi n'punë, tash ça me bo? Sa ka qenë për ty e vështirë si nonë, me e përcjell qikën jashtë? Vëllai e kanë vështirë. Me fjalë, ishalla je rahat, je mirë, atje ju ka, ju ka njoft fakulteti, edhe kam edhe, po edhe kam edhe qikën e dytë. Dy qikat i pas jashtë? Po, dy qikat jashtë. Qysh jeni me disponim sot? Mirë, mirë. Jeni dalë? Veç me dalë pak. Prej nga jeni? Prej Prishtinës. Prej Prishtinës. Po. A vini shpesh në Gërmi? Po dalim kanjëherë, kur kem kohë qështu. A ma mirë me ecë? A me bo kolonën, që me bojnë të lëvi nëpër rrugë? Jo, ma mirë me ecë ka pak e me kqyrë rregullat, a qysh janë rregullat. Kush jau ndreq jetën juve, a disponim? Fëmija me kanë i shnosh edhe me kanë rahat, me kanë me pas punësi. Me pas punësi normal. Çka mendon për këtë pjesën e punësisë? Punësisë, që po menoj që o vështirë, që pe kryjnë shkollën e pe kryjnë fakultetin edhe nuk po mujnë me hi nëpër puna. E shumica po shkujnë jashtë, po, sidomos tash. Bash jashtë, bash jashtë, për momentin më ka shku qika me fakultet edhe nuk ka mujtë me bo zi. A ju pengojnë mu qëto? Ha, hajde pulna se buj muhabet me juve. Qika tha që kanë shku jashtë? Po. Për? S'ka mujt me gjetë edhe i ka kry krejt senet këtu edhe nuk ka mujt me hi n'punë, tash ça me bo? Sa ka qenë për ty e vështirë si nonë, me e përcjell qikën jashtë? Vëllai e kanë vështirë. Me cilat fjalë e përcolle? Me fjalë, ishalla je rahat, je mirë, atje ju ka ju ka njoft fakulteti, po nën ka pak. Ti përveç qikës a ki dikon jashtë të marrë? Edhe kam edhe Po edhe kam edhe qikën e dytë. Dy qikat i pas jashtë? Po dy qikat jashtë, të tjerët qikën e dytë e kam martume që 10 vjetë. Ta të tjerat janë me fakultet. Këto po punojnë ka pak. A mendon? Zgjedhi, janë tu punu ka pak qështu privat. A mendojnë, a mendojnë mu rikthy në Nuk e di vëllai tash qysh është. Tash se paska nis atje. Tash nuk e di. Po për ty është e vështirë. Kuptohet si prind është e vështirë. Po. Këtu na është edhe pak kushte thotë. Po normal. Po. E cila është gjëja më e vështirë që ke pas në jetë ose sfida, sakrifica si do? Po më e vështira është që vështirë që fëmija ka llallak të rritet dhe pak papunësia. Po normal ka pak ka punu burrin që qështu ka pak privat që më. A tash po kthena, po kthena tash ka burri ju pak. A e lodh pak? Jo, jo shumë, jo. Pse ku krilla më nalë, më tha, ja si ra katunar s'po bujnë, çka kanë katunar? Kurgjo s'kanë, jo mirë. Jo katun, s'ka me katunar, edhe me katun. S'din me fol. Kush ka thonë pse s'din me fol? Din me fol para kamere. Na, s'ka me katun. Ti vetë ka kënë qytet, pse e ke lënë katunin? Moti, no, që 30 vjetë. Edhe me katun. S'din me fol. Kush ka thonë pse s'din me fol? Din me fol para kamere. Na, s'ka me katun. Ti vetë ka kënë qytet, pse e ke lënë katunin? Moti, no, që 30 vjetë. E pse e latë, atë merr malli për katun? Po normal shkujna ka njëra atje. Atje ma ndryshe valla. Qysh e sheh jetesën sot këto? Qysh? Qysh e sheh jetesën vendin? Mirë, mirë. Naj shqetësim ai të s'ka. Hmm? Naj shqetësim e sheh? Ja. Kejt në vija? Kejt në vija janë. Cila është momenti ma i mirë që të ka ndodhur? Ja, si valla. Qysh, a s'po mon mena? Ja, s'po E a je pishman për diçka një? Për çka? Jo, për kurgjo. Për kurgjo jetë? Ja. Qëro, një s'pi pengoj ma shumë, pi falenderoj shumë për kohën që e ndatë me neve, na tregut, edhe kalufshi bukur. Faleminderit. Në Gjermani jam veç unë, për hazret jam. Po vjen, kjo vjen. Unë kom jetu atje, edhe jam kthy. Je kthy? Po, edhe tash të shkoj e vizitoj motrën, e kam djalin e vogël atje. I kam krejt atje në punë, qysh mu kthy mi lanë fëmijën ajtë. E zgjedha e fort është. E fort e Gjermania, e zgjedh problemin. Qa me bo të naza të kokë që zgjedh në stanin. S'ka kësaj dhe, ti pas kemi... Mirë, e jo motra, Mm. Na, jo për cilët televizion. Mediumi shqiptar që krej, të një gazetare Adea. Na tregoni qysh jeni me disponim. Mirë shumë. Mirë shumë. A dini shkush motra? Po, unë jam në Gjermani, po vim vizita ne. Me motër zakonisht dalë shpesh. E motrën në Gjermani apo me? E s'kam motra në Gjermani, jam veç unë, për hazret jam. Po vjen, kjo vjen. Po, vjen, vjen. A ma mirë po shkon te atje, apo po vjen kjo këtu? Unë kom jetu atje, Edhe jam kthy. Je kthy? Po, edhe tashti shkoj e vizitoj motrën, e kam djalin e vogël atje. E pse u kthive le? Po, s'i bona letrat, edhe do të më kthy vend te. Me, me pas më kishe nejt. A një në tash hallall të koftë që u kthy në venin. Nuk i bi pishman, nuk i bi pishman. Jo, jo, mirë, mirë, i ka punë që qërë. Mira po i punojnë edhe. Ti sheta në Gjermani, se si e kthy te? Po ty be mirë, se si na kthy, se na kena fitu letrat më aty, me njëherë mas një vite, na shku 93-ën. E a është vështirë jeta? Kam krejt atje në punë, qysh m'u kthy me lanë fëmijën ajtë, për pushime vinë. Kthehu, fëmija jetën e vetë. Po po si dihet, asoj bëva vaki edhe kthehem, s'dihet. E qysh e jetesa në Gjermani, a është vështirë me jetu, me u majtë? Mirë është edhe atje, na kena Jena herët, kena zonë atë farë. Po shkoj, pare, pare, Gjermania, Gjermania, po po pare. Qa me bo, qa me bo. E se të punan ka, se mos punan s'ka, tash më varet edhe prej njerit, si të kenë, për shembull, me punu, punan. Amo, se di shka me të thonë. Se ti që s'të kam po letra, tash po thu s'ka pare. Jo, po atëherë u konë, Gjermania u konë e mirë, po që tash nuk ka dhe shumë, se u bo një farë... Shumë, e qatë për qata kanë pak probleme dhe për punë, për të anatë se... Po qa me bo? E zgjedha e fërt është. E fërt e Gjermania, e zgjedh problemin. Qa me bo të naza të kokë që zgjedh në stanin. S'ka kësaj dhe, ti pas kemi punë atje. Po po, po neve po na brengus edhe këtu, qa me bo? Ja, bo një, Normal, normal gjithmonë. Po, e. Tregona pak sa ka humbë respektin ditët e sotme. A është si atëherë që i kanë pos dyrt çelë ku kanë shku musafir, tash s'po dojnë diçka kallabllak as me shku. Qa me bo ty, s'kem shka me ju bo, inshallah, kthehet ai respekt, po thojnë qashtu, po edhe tash, s'ki fa, s'kan faj, se tash nëpër puna, s'është si përpara, kanë nejtë plot shpia njerëz, edhe me shku musafir, ke pas ku shko, tash në dy vjetë, qysh me shku, shkojnë n'punë, ku me shkue? S'është mos si përpara. Jo, dalin që, pshe në shëtitje, dalin, bashke dalin. Ama mira ma keq se s'është mos ajo kohë. Pas, ky ha me të thonë për respekt u konë ma shumë, apo ndryshi ka pos tash tana të mirat janë, hajt le të kalojnë se cilë si mja mirë. Tash s'po dojan ke po vlla vlla ti me bo Po, kunata me kunat më. Qa me ju bo tash në ky ha. Qiri kunata tha shua. Ja, ja. He, faleminderit Frose, o hupëm se kena dhe me tjerë të taku naltë. Shumë faleminderit, edhe ju kaloni mirë. Për momentin ka shku qika me fakultet edhe s'ka mujt me, me gjetë edhe i ka kry krejt senet këtu edhe nuk ka mujt me, me hi n'punë, tash qa me bo? Sa ka qenë për ty e vështirë si nonë, me e përcjell qikën një? Vëllai e kanë vështirë. Me fjalë, inshallah je rahat, je mirë, atje ju ka, ju ka njoft fakulteti, edhe kam edhe, po edhe kam edhe qikën e dytë. Dy qikat i pas Po dy qikat jashtë. Qysh jeni me disponim sot? Mirë, mirë. Vini dalë? Është me dalë pak. Prej nga jeni? Prej Prishtinës. Prej Prishtinës. Po. A vini shpesh në Gërmi? Po dalim kanjëherë, kur kemi kohë qështu. A ma mirë me ecë? A me bo kolonën, që pe bojnë të lëvi nëpër rrugë? Jo, ma mirë me, me ecë ka pak e me kqyr rregullat, a qysh janë rregullat. Kush jau?